Një dit pas publikimit të letrës që bashkëpunëtori i tij Spartak Brahu u dërgoi institucioneve të larta, ku sinjalizonte se po kërkohet kryqëzimi i Lirmetës, kreu i kuvendit ka shfaqur siguri përball mediave. Nuk hyn kompetencat e zotit Brahu, ju lutem. Letra e zotit Brahu ka shkaktuar mjaft debate, nuk është një letër e thjeshtë. Ju lutem, ju lutem. Me qetësi dhe dashuri mund t'ju them që origjina ime e fort malore nuk më shqetson nga asnjë lloj intrige moçalore. I ndodhur prej kohësh në shënjestrën e demokratëve për përfshirje në të ashtu quajturat afera korruptive me Çez, meta gjen kontradiktat mes qëndrimeve të Selis Blu dhe nismës ligjore, të dërguar në kuvend një ditë më parë. Janë dy gjëra ndryshme, ajo që ka kërkuar i pafajshmi Basha dhe ajo që ka kërkuar zoti Berisha. Un kam mbështetur kërkesën e zotit Berisha për hetim ndërkombëtar nga dita e parë që ka ardhur Çezi Shqipëria deri sot që po flasim bashk. Zoti Basha ka kërkuar diçka tjetër. Ka kërku mos hetim ndërkombëtar. Dhe ju dini dhe doktori e di dhe mirë se ju, që kur unë them po, kjo pun ka mbaruar. Pak para komunikimit me gazetarët, Meta është faqur në një prej hoteleve të Tiranës në një tryezë me aleatin e tij më të ri të Somajtës, kreun e PD-s Shpëtimi Drizi. Problemi është mos takohemi, jo takohemi. Ndonse nuk ka asnjë informacion zyrtar, kryetari i kuvendit para ditën e kësaj të martë është takuar edhe me kryetarin e shtetit Bujar Nishani. Shumë prej dekreteve të të cilit janë rrëzuar nga majoranca në kuvend. E nëse flitet për seancë, Meta ka dhënë arsyet pse në vend të tij, javën e kaluar punimet i ka drejtuar zëvendës kryetaria Valentina Leskaj. Si s'do jem tenden? Si qatë mërkurën se isha me gjëndje virale që ma kështë një gjitur një kolegu im që s'po a the memrin.